Policia Durrësit ka sekuestruar 2.5 kg lëndë narkotike të llojit cannabis sativa, ndërkohë që ka arrestuar dhe persona të cilëve ajo ju gjet. Burimet zyrtare policore në Durrës bëjnë të ditur se zbulimi u krye pas një pune të gjatë hetimore, pasi ekzistonin ndyshime të forta se dy të arrestuarit merreshin me trafikun dhe shpërndarjen e lëndës narkotike. Në pranga kanë rënë shtetasi Fatmiri Zeirej nga Durrësi dhe Floran Sinane nga Tirana. Në momentin e zhvillimit të operacionit policor, Sinane gjende brenda një dyqan në pronësi të shtetasit Zeirej në Durrës. Si pas hetimeve paraprake, gjasat janë që shtetasi nga Tirana sapo kishte sjellë sasinë drogës në dyqanin e shtetasit nga Durrësi. Këtë hipotezë ka mbështetur edhe fakti se në automjetin e shtetasit nga Tirana ishin gjetur gjurmë të lëndës narkotike, duke ngritur kështu dyshimin se ishte ai që e kishte bërë transportin. Droga ishte paketuar në dy pako me peshë të përgjithshme prej 2.5 kg. Pas arrestimit, dy personat janë njohur dhe me akuzën që është ajo e prodhimit dhe shitjes së lëndës narkotike. Krahas asaj së drogës, policia Durrësit ka sekuestruar në cilësinë e provës materiale edhe automjetin e shtetasit nga Tirana.